Ma njërës tjërë, mirë se keni ardhur të rruga e shpresës. Ne sa po kemi ardhur nga mbledhja e këshillit bashkiak të Tiranës, ku nuk mund ndodhte asgjë ndryshe nga jo që ndodh në kuvendin e Shqipërisë, nuk ndodhe asgjë ndryshe nga çfarë ndodh çdo ditë në jetët tuaja. Këtu sot është e pamundur të bësh pyetje. Këtu sot është e pamundur të kesh mendimin tënd të lirë. Këtu sot është e pamundur që ti të propozosh një alternativë. Këtu është e pamundur që të bësh opozitë. Ka që të mërshme që nga kjo fjalë sot në Shqipëri, jemi në vitin 2024. Nuk e mendoja kur që në këtë vit, në vitin 2024, do të rikthehesha në ditët për cilat lufton të imat në fillim të viteve 90, për të risjell demokracinë në Shqipëri. Ashtu si që imat mori dikur guximin edhe pati vendosmërim për të shkuar asaj beteje deri në fund, kështu edhe unë sot, bashkë me gjithë ju dhe bashkë me ata tjerë që janë në shtëpi, ama me shpirt dhe zemër janë këtu, do të shkojmë deri në fund kauzës tonë. Çfarë po kërkojmë ne? Cilat janë gjërat e tmerrshme që kërkuam ne Rion Velis? I kërkuam llogari. Sa miliona euro shpenzohen në Shqipëri nga gjithë përfaqësitë huaja? Për çfarë? Për të na trajnuar ne si të kërkojmë llogari. Dhe për çfarë do të kërkojmë llogarinë? Për taksat, për ato taksa që i paguajmë ne. Ku shkojnë ato? Pse sot Tirana është ndruar në krematorium që po na vret ditë pas dite? Ku janë të gjitha ata fëmijë? Ku rriten fëmijët e këtyre pushtetarëve? A nuk jetojnë ata në Tiranë? A nuk thithin ata të njëjtin ajër siç thithin dhe ne? Pse janë të pashqetësuar këta njerëz? Për çfarë kërkojmë ne llogari? Kërkojmë llogari për parat që shpenzohen për inceneratorin e Tiranës. Ka 7 vite që paguan Bashkia Tiranë para për një incinerator që nuk ekziston dhe nuk ngopen këta njerëz. Tani janë futur në sherr qeveria bashkë me Rion Velin, sepse qeveria mbasi i ka futur duar dhe i ka djegur disa palë duar që i pret spaku për t'i kapur, ja ka lënë topin deri Rion Velis dhe Rion Velia i tronditet pse ne i kërkojmë llogari. Dhe çfarë bën? Na mbyll gojën, nuk na lë të flasim në mbledhje. Për çfarë i kërkojmë llogari? I kërkojmë llogari sepse ka rritur çmimin për që duhet paguajnë prindrit për fëmijët në kopshte dhe në çerdhe për pagesën ushqimore. Dhe çfarë kërkojmë ne tjetër llogari? Kërkojmë llogari që ky njeri të mos marrë më guximin bashkë me sojën e vet, që të na trajtojnë ne si dele. Ne nuk jemi dele, ne jemi njerëz të lirë, ne jemi njerëz me integritet dhe nuk do të dorëzohemi për asnjë moment. Rroft liria, rroft demokracia, të qëndrojmë gjithë së bashku deri në fund.